Përshëndetje të nderuar zonja dhe zotrinj, përshëndetje të dashur miq. Ja ku po ritakohemi sërish me mua Tirona Lilin, këtu në kanalin Monitor TV, për të ndarë me ju një histori të dhimbshme, për të ndarë me ju një dramë që në fakt nuk do ta besoni. Ato ishin të dashuruar, por nuk e dinin që janë motër edhe vëlla, nuk e dinin që janë gjëja më e çmuar, nuk e dinin që janë familja më e afërt. Nuk e di si ta nis këtë rrëfim, thot, sepse disa të vërteta janë aq të forta, janë aq të rënda, sa zemra nuk gjen forcën që t'i shqiptoj. Për vite me radhë kam jetuar me një dashuri që mendoja se ishte shpëtimi im, por që në fund u kthye në plagën më të thellë të jetës time. E njoha rastësisht. Ishte një ditë krejtësisht e zakonshme. Një nga ato ditët që nuk premtojnë asnjë gjë, por që në thelb ndryshojnë gjithçka. Një takim i thjesht, disa fjalë të shkëmbyera, një buzëqeshje që zgjati më shumë se sa duhet. Që nga i moment diçka brenda meje më thoshte se ky njeri do të kishte një rol jashtëzakonisht të madh në jetën time. Filluam të flisnim çdo ditë. Fillimisht për gjërat të zakonshme. Pastaj filluam të flisnim për ëndrat tona, për fëmijërinë, për plagët që secili i mbante brenda vetes së vet. Të dy kishim ardhur nga familje tepër të thyera. Histori në fakt që nuk i besonim dot që do të ndodhni në familjen tonë. Të dy ndjenim se sa na kishte munguar diçka thelbësore. Dashuria dhe stabiliteti në jetën tonë. Me kalimin e kohës, lidhja jonë u bë edhe më e fortë. Nuk ishte thjesht një ndjenjë, ishte një kuptim i thellë mes nesh. Ishte sikur e njihnim njëri tjetrin thua prej një bote më përpara. Të njëjtat frikëra, të njëjtat ëndra, madje edhe disa kujtime të fëmijërisë që në mënyrë të çuditshme na ngjanin. Kur më mori për dore edhe më tha dua që të martohem me ty, mu mbushën në sytë me lot nga gëzimi e mbaj mend. Më në fund, mendoja Zoti po më kthente diçka nga vuajtjet e mia që unë kisha kaluar. Filluam që të bënim plane, flisnim për dasmën tonë, për shtëpinë, për fëmijët që do të donim që ne t'i kishim. Familjet tona nuk njiheshin mirë, por kjo nuk na shqetësonte në asnjë lloj mënyre. Secili prej nesh kishte jetuar larg rrënjëve të tij, larg së shkuarës. Por e shkuara, kur nuk përballet, kthehet në forcën më të madhe. Gjithçka ndryshoi një ditë, kur vendosëm të rregullonim dokumentet për martesë. Një proces që në thelb ishte i zakonshëm, formalitet edhe asnjë gjë më shumë. Kështu mendonim. Askush nuk na kishte paralajmëruar se ajo derë do ta hapte ferin tonë. Një emër, një mbiemër, një datë lindje. Aty në fakt ndodhi një heshtje e çuditshme. Nga ana e punonjësit të zyrës. Një shikim që në fakt që zgjati më shumë
se sa duhej të zjatte. Prisni pak, tha ajo. Në fillim nuk e kuptuam, ulëm duke qeshur nervozisht. Pastaj u kthye e zbet në fytyrë. Duhet, tha, të verifikojmë diçka. Ka një përputhje. Një përputhje në fakt që na ngriti gjakun në damar. Pas disa orësh, pas disa telefonatash dhe dokumentesh të vjetra, e vërteta doli në dritë si një rufem. Ne ishim motër e vëlla. E mbaj mend momentin kur e dëgjova. Zëri më humbi, dhoma më rrotullua. Ai u ngrit në këmbë, filloi të thoshte se ishte e pamundur, se ishte ndonjë gabim. Por jo, nuk ishte gabim. Babai im biologjik ishte i njëjti njeri, një njeri që kishte jetuar 2 jetë, që kishte braktisur 2 fëmijë në 2 vende të ndryshme pa lënë asnjë gjurmë. U larguam nga zyra pa folur. Jashtë binte shi, një shi i rënd sikur qielli po qante bashkë me ne. Ecëm në heshtje, si e cili i mbytur në mendimet e veta. Ditët që pasuan ishin më të errëtat të jetës time. Nuk flisnim më si më përpara. Çdo fjalë ishte e rëndë, çdo takim ishte i dhimbshëm. Dashuria jonë që dikur na jepte jetë, tani po na mbyste. E pyesja veten çdo natë, pse ne? Çfarë faji ne i kishim? Ne nuk e dinim. Ne kishim zgjedhur këtë të vërtetë dhe megjithatë duhej që këtë të vërtetë ta përballonim. Vendimi më i vështirë në këtë mes ishte ndarja. Jo sepse nuk e donim njëri tjetrin, por sepse realiteti nuk na linte rrugë tjetër. Kishte lot, kishte britma, kishte heshtje të gjata që në thelb të thyenin shpirtin. Para se të ndahemi ai më tha, do të dua gjithmonë, edhe nëse jeta ma ndaloi. Sot secili jeton jetët e vet, me plagë që nuk shërohen lehtë. Nuk flasim më shpesh, por e di që diku, në një cep të zemrës, kjo histori do të mbetet për gjithmonë. Ky rrëfim nuk është për gjykim, është për të vërtetën, për dhimbjen që ekziston, por në thelb nuk tregohet. Për sekrete që shkatërrojnë jetën dhe për pasojat e gabimeve të prindërve që i paguajnë fëmijët. Nëse po e dëgjoni këtë histori, ndoshta do të mendoni se është një film, por jo, ky është një realitet.